qarë kur do vendosë koalicioni, do hy me një apo dy koalicione, besoj që këtu ishte që do bëjë opozita në këtë rast, pa dushim që mendoj që opozita është e vënuar në këtë zgjidhje, ka një lujtë studimi për parë që është mirë me një apo dy koalicione, unë qëndroj mendime dhe sot e këtë dite dhe tani që për flasim, dhe po bëj për e mija, jam gjithmonë me idejnë që ne duke kemi një koalicion, me një koalicion, më ratë parë, ne kemi qenë 4 vjetë bashkë Me, me një koalicion, të vendose në një koalicion, kush ka hadhe në listave dhe në qofëse ne mendojmë që shikose në ratë parë ne uh, uh, duhet eqim qeverin e Rilinz dhe Edi Ramën, zhdo kush nga forësë politike mund të qëdoj nga, nga interesat e saj, pra uh, uh, të reduktoj kërkeset e saj, të hymë me një list, se kjo ka qenë arsua për cilët në ishëm bashk, unë janë për këtë, ndërkohë e di që janë në, në, në momentet e fundit e një studimi që është më mirë dhe si maksimalizohen mandatet me një apo me dy koalicione. Gjisesi në gjithdo rast, partia për dhe cijnë të dhe unitet, edhe për shkak të një marveshje specifike që ka vetëm me partinë demokratike, preferoj, si shta, po që t'jemi një koalicion, po edhe në qosë vendosin shkojnë me dy koalicione, unë ne do bëjmë marveshën me partinë demokratike.